Panairi ndërkombëtar i teknologjive për biznesin BizTech Tirana 2012, ku marrin pjesë mbi 20 kompani të huaja dhe vendase, ka tërhequr së tepërmi vëmendjen e bizneseve. Në ditën e dytë të këtij evenimenti, organizatorët tregojnë se interesi i kompanive që ka nevojë për shërbime teknologjike ka qenë mjaft i lartë. Interesimi i bizneseve ka qenë mjaft i madh dhe domethënë kryesisht ky eveniment i trajton të them kompanitë më të mëdhaja, domethënë si pjesëmarrës i kemi pas bankat, kompanitë sigurimeve dhe kompanitë të tjera të cilat kanë një numër më të madh të them të operacioneve dhe një numër më të madh të punësuarve dhe për këtë arsye ata edhe apo nevoja e tyre për shërbime më komplekse është edhe më e madhe. Dhe në koncepti i këtij evenimentit është që kompanitë teknologjike, dhe më thënë të sektorit ICT, ti prezentojnë shërbimet e tyre para biznesit dhe para publikut. Përfaqësuesit e Leron Group vlerësojnë bashkëpunimin e shkëlqyer me kompaninë Trin Communication, si dhe pjesëmarrjen e saj në këtë panajir, ku paraqitet si një nga kompanitë më të konsoliduara në vend. Drejtori ekzekutiv i Leron Group, Arben Jusufi, thotë se Trin Communication ofron një platformë shërbimet e së cilës mund të përdoren nga kompani të mëdha. Ne jemi shumë të lumtur me bashkëpunimin me Trin Communications dhe në përgjithësi me grupimin Trin Media. Trin Communication është një kompani që i ofron domethënë të tre segmentet e komunikimeve domethënë dhe është një platformë ku kompanitë ndryshme domethënë mund t'i shfrytëzojnë shërbimet për t'i promovuar domethënë produktet dhe shërbimet e tyre nëpërmjet internetit, nëpërmjet domethënë teknologjive mobile apo edhe teknologjive të tjera digjitale. BizTech Tirana 2012 organizohet nga Leron Group, kompani nga Dubai, e specializuar për organizime të evenimenteve të biznesit me zyra rajonale në Shkup dhe Tiran. Ky është panajiri i tretë që kjo kompani organizon në Tiran, ndërkohë që në maj Leron Group do të vijë sërish me panajirin e hoteleris. Trink Digital është partner kryesor mediatik në panajirin BizTech Tirana 2012, ashtu si dhe në të gjitha eventet e rëndësishme që Leron Group ka zhvilluar në Tiran.